Çfarë shkaktoi aksidentin e shumëfish në Tiran, flet shefi i qarkullimit dhe zbar detajet. Shefi i qarkullimit në Tiran, Taulan Gjoka, ka folur në lidhje me shkaqet e aksidentit të shumëfish në zonën e Tajvanit, ku përfshin 11 automjete së bashku me një mjet urban. Gjoka tha se është shumë shpejt për të dalë në një përfundim në lidhje me shkaqet e aksidentit, por nga të dhënat paraprake dyshohet se shkaki i aksidentit është special art. Grupi hetimor po kryen veprimet e duhura. Disa drejtues mjeti që janë në vendngjarje po kontrollohen, po merren të dhënat dhe sigurisht po testohen edhe në nivelet e alkoolit, ndërsa ata që janë në spital sapo të mbarojnë mendimin e parë do të testohen. Ka vend për të dyshuar për një shpejtësi, u shpreh. Si pasoj aksidentit, kanë betur të lënduar 6 personat cilët janë transportuar për të marë kujdesin e nevojshëm mjekësor në Tiranë.